Tá parecendo tremoeda essa do Beto Cannabis, você. Propaganda e Edi Ramës ka paguar shtrenjtë brenda dhe jashtë vendit për ta prezantuar Shqipërinë si një vend në reforma të vazhdueshme, në përpjekje për të arritur standardet europiane dhe për t'u bashkuar familjes europiane. Por propaganda nuk e blen dot gjithmonë të vërtetën. Reportazhi televizionit shtetëror Rai 3 faktoi se Shqipëria vazhdon të jetë Kolumbia e Evropës. Vendi është gjithmonë më shumë në dorën e narkotrafikantëve. Hyrja në bashkimin Europian është një shpresë më shumë për shqiptarët që të çlirohen nga makthi i kriminalitetit. Prodhimi i kanabisit është rritur në masën 1200%. Janë 100.000 rënjë kanabisi të fsheura në Shqipëri. Mafia shqiptare rol kryesor në trafikun e kokainës në Evropë. Këto mund t'ju tingëllojnë si fjalë të thëna nga çdo opozitar me qeverisjen në Shqipëri. Por ky dhe këto që citova janë qëndrime të televizionit shtetëror italian dhe i prokurorit antimafia të Leçes për gjendjen në Shqipëri. Le ta ndjekim me zë dhe figurë dëshminë e gazetarit italian Valerio Cataldi, i cili u kërcënua më parë në Shqipëri për një tjetër denoncim të lidhjes së trafikut të drogës me pushtetin dhe me qeverinë e Edi Ramës. La produzione di cannabis è tornata in grande stile in Albania. Dall'anno scorso c'è stato un aumento esponenziale di oltre il 1200%. Lo mostrano queste foto aeree inserite in un rapporto di polizia riservato che il TG3 ha potuto leggere. Trovate circa 100.000 piante suddivise in piccole coltivazioni nascoste sulle montagne, piante basse, una qualità importata dal Vietnam, modificata geneticamente per avere un'altissima percentuale di principio attivo. Il direttore della polizia criminale albanese solo qualche mese fa ci diceva che le operazioni di polizia avviate nel 2014 avevano segnato l'inizio di un processo destinato a cancellare per sempre la produzione di marijuana nel paese delle Aquile. In effetti, lo scorso anno le piante trovate sono state meno di 1000, ma ora i dati di questo nuovo rapporto mostrano una realtà ben diversa, sebbene sia ancora riservata. Attraverso questi grossi traffici di marijuana, di cui notoriamente l'Albania è uno dei più grandi produttori, si è costituita una notevole provvista, una notevole disponibilità di denaro da parte della mafia albanese, diciamo genericamente, che gli ha consentito di entrare a pieno titolo sia nei traffici di cocaina che in quelli che sono gli altri affari criminali. Dëshmia dhe provat e cilla nga Rai 3 dëshmon dështimin e Edi Ramës dhe Sander Leshajt në plotësimin e një prej kushteve kryesore të vendosura nga Bundestagu Gjerman, luftën ndaj krimit të organizuar. Në Shqipëri, krimi organizuar jo vetëm që nuk po luftohet, por i mbrojtur dhe promovuar nga partia në pushtet, është ndërruar në lojtar kryesor, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në trafikun ndërkombëtar të drogës në vendet e bashkimit Europian. Prej 6 vjetësh nuk ka asnjë bos të krimit organizuar në burg. Nuk ka asnjë bos të trafikut të drogës të arrestuar. Burgjet e Sander Leshajt janë mbushur me opozitarë që protestojnë kundër qeverisë lidhur me krimin dhe me të varfër, të cilët punojnë për llogaritë bosëve të krimit në parcelat me kanabis. Bosët janë të gjithë të lirë, sepse i sigurojnë Edi Ramës para për të blerë votat, për të kërcënuar votusit, për të intimiduar zgjedhësit dhe për të mbajtur në këmbë projektin e tij, të nisur në vitin 2013 për vjedhjen e zgjedhjeve dhe më pas për kapjen e drejtësisë për të mbrojtur veten dhe kriminalët që e rrethojnë. Reportazhi Rai 3 rrëzon propagandën prej miliona eurosh të qeverisë se ajo gjasme ka azgjësuar kanabisin. Vetëm pak ditë më parë në Greqi u kapur 1.2 ton drogë. Po thuaj se çdo javë në brigjet italiane dhe greke dhe në vendet e bashkimit evropian kapen tonelata me drogë, të cilat ose kanë burim të prodhimit Shqipërinë ose ka shërbyer Shqipëria si tranzit për trafikun e drograve të rënda. Është e qartë favorizimi i hapur që i bën Rama trafikantëve të drogës për interesat e tij thellësisht personale dhe politike. Është e qartë për këdo
që me Ediramën në qeverisje, fëmijët në shkolla gjejnë më lehtësisht kanabis se silorapsa. Se me Ramën, biznesi kriminalit drogës po mbyt çdo biznes të ndershëm dhe çdo mundësi për konkurencë që biznesi ndershëm mund të ketë në Shqipëri. Me Ramën në qeveri, të arsimuarit, të shkolluarit nuk kanë të ardhme, është e qartë se rendi dhe siguria publike, se jeta dhe prona e qytetarëve është e pasigurt prej bandave dhe kriminelve të veshur me pushtet. Qytetarët nuk e duan dhe nuk e pranojnë këtë realitet. Së bashku me ta, ne do të shkëpusim Shqiprin nga zgjedha e krimit. Lufta ndaj krimit është prioritet absolut i Partisë Demokratike. Ne jemi të vendosur ta shkërmoqim pushtetin e krimit. Të shkëpusim lidhjet e krimit me politikën dhe të çojmë para përgjegjësisë penale çdo bandit, qoftë ai me pozitën e kryeministrit, të deputetit, të kryetarit të bashkisë apo bos i krimit të organizuar që deri më sot i është siguruar paprekshmëria dhe lidhjet e nevojshme me fijet e pushtetit për ta zhvilluar aktivitetin e tij kriminal. Faleminderit.